Kë është 35 vjeçari që humbi jetën ndërsa po punonte në Durrës. Personi që shihni në foto është 35 vjeçari Andi Lala, i cili humbi jetën këtë të premte në qytetin e Durrësit. Mësohet se Lala ishte punonjës në një kompani private dhe ka gjetur vdekjen pasi ka rënë nga vingjit teksa ishte duke prerë pemët në qytetin e Durrësit. Gjatë punës për prerjen e degëve të pemëve në lagje numër 13 është rrëzuar dhe ka rënë nga koshi vingjit të punës punonjësi i firmës që po kryente punime për ndërtimin e pedonales në qytetin e Durrësit, shtetasi alo 35 vjeç, i cili si pasoj ka humbur jetën, njoftoi policia. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për sqarimin e rrethanave të ngjarjes.